I malit të zi në Kosovë, Radovan Miljanić, tha se i kupton shqetësimet e banorve të zonës kufitare mes Kosovës dhe malit të zi, por si pas ti qytetarët nuk duhet të politizohen, pasi që përsaktimi kufirit në këtë zonë është gjë e letë. I kam parë protestat e rrugovasve në Pej. Këto protesta në një masë të madhe janë të natyrës politike. Është më tepër çështje konflikteve të brendshme politike në Kosovë. Këtë kufi nuk është e vështirë ta përcaktojmë. Argumentet gjatë shekullit 21 janë të njëjta dhe në veçanti plani i Atisarit, i cili Kosovën e trajton në kufit aktual, sikurse edhe të gjitha ndarjet të tjera në vendet e ish Jugosllavisë. Personalisht nuk do të dëshiroja që asnjë centimetër i territorit të Kosovës të shkojnë në malin e zi. I kuptoj emocionit e fshatarve në teren, por edhe e shmoj punën që e kanë bërë Komisionit Kufitare të Kosovës dhe malit e zi. I pyetur rreth krimit të gjykatës speciale, ambasadori Malazias në Prishtinë tha se pa ballafaqime të kaluarën nuk mund të ketë përparim të Kosovës. Unë si diplomati huaj nuk do të vendosëm as në anën e pushtetit e as në anën e opozitës, por udhësia Kosovës është e menqur dhe ajo duhet të gjejë zgjidhjen e drejtë për këtë çështje. Pa ballafaqim të plot me të kaluarën, nuk do të ketë përparim të Kosovës. Secili krim është krim dhe ai meriton drejtsinë dhe dënimin. Kosova do të dalë nga kjo sigurisht, pasi që ka pasur gjëra edhe më të vështira dhe Kosova i ka kaluar. Sa i përket mos lejimit të vizitës e ministrit Kosovar Hashim Thaçi në Beograd, ambasadori Miljanić tha se kjo temë është njëra prej çështjeve të pazgjidhura ende në rajon. Ka edhe shumë gjëra të papërfunduara në Ballkan. Edhe vizita e Thaçit në Beograd i takon njërës prej çështjeve të pazgjidhura në rajon. Mendoj se koha që na pret do të sjellë marrëdhënie shumë të mira dhe që njerëzit nga Beogradi do të vinë në Prishtinë në mënyrë komode, por edhe anasjelltas. Koha e fjalëve të vrazhda dhe vendimeve të vështira është në përfundim e sipër. Këto komente, ambasadori i malit të zi në Kosovë, Radovan Miljanić, i bëri gjatë një bashkëbisedimi me studentët e Universitetit AAB.